Në këto dy javë të fundit, nëse po themi mbi 250 kanë vdekur? Në fakt, tema që po diskutohet është jashtëzakonisht atraktive, edhe, si më thanin, desh dy gjana që janë shumë të rëndësishme në shëndetin publik dhe politiken. Pyetja se kujt po i besojnë pacient është diçka shumë vështirë me ju përgjigj, po ajo që është shumë e sigurt, si më pjesa dërmuese e tyre nuk po besojnë sa duhet në ato që po i thojnë institucionet, përkatësisht stafi shëndetësor, për shkak se ka një shkputje të marrëdhënie mes komunitetit dhe politikës ose institucionet, dhe kjo padyshim që e bën shumë vështirë menaxhimin e pandemisë. Nuk kisha pas dëshirë mu pajtu me parafolësin, edhe pse e kam një dozë dyshimit prapë që kjo është një parafushat kjo që u përdorë. Nuk kisha pas qef kërkush me pa kështu e sidomos partitë politike, për faktin se e dëshirushmja është kjo që veç të paktën partitë politike kanë fillu me reflektu në raport me zgjedhjet e kaluara. Në zgjedhjet e kaluara mund të them se kemi kalu pak ma mirë, për shkak se numrin e rasteve aktive kemi pas shumë, as një mi s'ka qenë. Kur ka fillu fushata? Po, kur ka fillu... Tash është 26.000. Edhe kur është kry fushata nuk ka qenë asë 1.000. Në qofë se në qëtë situatë dhe dalin partit politike dhe të bëjnë asilaj fushata, si me thonë, jo në spitale, po në bore kanë me na vdek njerës. Tjetra, ma të rëndësishme se sa ditë më mbajt fushata, apo është pjesën e dytë të deklaratës e zotën Ja Bizhikut. Se të bëjmë thirje që më respektu kriteret e fushatës. Ne kemi një leqë për pandemin, i kemi disa masa që Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik i ka marrë. Për mu pak ka rëndësi se sa ditë fushat kanë me qenë, se ma shumë ka rëndësi se a kanë më respektu që ato masa ose jo. Me sa adionë, kolegu pas ka marrë pjesë në përzgjedhjen, mund dhe të me nga tregu. Gjdo parti politike që e ka një aktivitet ku do qoftë, e ka obligim me raportu në polici edhe policia me siguru rëndë në atë vendë. Konsideraj se kur dëherë që mbanë fushata, qysh do që mbanë ato, është e rëndësishme që policia me siguru zbatimin e masave anti-Covid para gjitha rrethanave të tjera. Nuk e di qysh mundën partitë politike me mbajtë një muaj fushatë, kur sa di kemi 32 vdekun. Edhe ju e përmenda që brenda dy jave kemi 250 familje të cilat janë... Njëta statistika, veç mbledhët numrit vdekunve. Po, si më thonë, janë në ditëzije, kuj do t'i tregojmë se qka do t'bojmë. Zgjedhjet e kaluar kanë pas një paradoks ekstrem të madhë. Partitë politike tregonin se si do t'a luftojnë pandemin duke shkel në biligjin anti-Covid. Në më anë është shumë e pabesushme për publikun, është shumë fyse për publikun. Pra ndaj është shumë e rëndësishme edhe kufizimi me rëndësi pësho reflektimin e partive politike në raport me fushatën. Do t'inkuatrojmë në vazhdim, po besoj me Skype e kemi të gatshëm e gëzona zemin nga Levizja vetëvendosje.